Të nderuar shikues, ju përshëndes. Do të jemi së bashku në minutat e editarit informativ, ku ndër të tjera do të ndiqni. Shkeljet e rregullave të qarkullimit vijojnë të jenë një shqetësim për sigurinë rrugore. Vetëm gjatë kësaj jave, mjetet inteligjente të policisë kanë evidentuar 1100 raste të tejkalimit të shpejtësisë, ndërsa në disa raste shpejtësia ka arritur deri në 230 km/h. Shifrat kanë bërë që policia e shtetit të intensifikojë kontrollet në akset kryesore të vendit. Plazhet e Sarandës janë mbushur këtë fundjavë me pushues të huaj, të cilët kanë zgjedhur plazhet publike për të shijuar detin, diellin dhe bukuritë natyrore të Bregdetit shqiptar. Fluksi i lartë i vizitorëve tregon interesin në rritje për Sarandën si një nga destinacionet më të preferuara turistike të verës. Fundjava ka sjellë një fluks të lartë turistësh në Syrin e Kaltër, ku kanë dominuar vizitorët nga Spanja të organizuar në grupe. Të impresionuar nga bukuria natyrore dhe uji kristal, turistët po e kthejnë këtë destinacion në një nga më të preferuarit e sezonit, duke ndikuar pozitivisht edhe në turizmin lokal. Specialistët e drejtorisë vendore të bujqësisë në Dropull shprehen se rreth 70% e fermerëve paguajnë rregullisht tarifat e vaditjes, ndërgjegjësimi i fermerëve, por edhe bashkëpunimi me specialistët e fushës po rezulton pozitiv, pasi po shtohen të ardhurat në buxhetin e kësaj njësie vendore. Ju njohim tani më gjërësisht. Shkeljet e rregullave të qarkullimit rrugor vijojnë të jenë një shqetësim për sigurinë. Vetëm gjatë kësaj jave, mjetet inteligjente të policisë kanë evidentuar 1100 raste të tejkalimit të shpejtësisë, ndërsa në disa raste shpejtësia ka arritur deri në 230 km/h. Shifrat kanë bërë që policia e shtetit të intensifikojë kontrollet në akset kryesore të vendit. Siguria rrugore mbetet një nga prioritetet e policisë së shtetit, e cila ka intensifikuar kontrollet në akset kryesore të vendit për evidentimin dhe parandalimin e shkeljeve të rregullave të qarkullimit. Gjatë një inspektimi në aksin interurban Rogozhin-Durrës, drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit, drejtues madhor Skënder Hita, apeloi drejtuesit e automjeteve të respektojnë rregullat e qarkullimit, duke theksuar se shpejtësia dhe shkeljet e tjera rrezikojnë drejt për drejt jetën. Policia rrugore po përdor mjete inteligjente, radarët dhe dronët për monitorimin e akseve kryesore dhe evidentimin automatik të shkeljeve të shpejtësisë. Vetëm gjatë kësaj jave janë vendosur 1100 masa administrative për tejkalim të shpejtësisë, ndërsa në disa raste mjetet kanë arritur deri në 230 km/h. Siguria rrugore ngelet një përparësi e policisë së shtetit, siç e shikoni, ndodhemi me mjetet inteligjente të vendosura në rrugë me qëllim që të bëjmë të mundur evidentimin e të gjithë shkeljeve dhe problematikave që hasim në përditshmërinë tonë. Policia rrugore është e vendosur që të gjithë shkeljet të evidentohen me mjetet inteligjente, me ato të cilat kemi përdorim, siç është poliskan apo dhe mjetet e tjera radar dhe drone. Gjitha këto mjete inteligjente që ne kemi në përdorim do të bëjnë të mundur që të ndëshkojmë për të gjithë shkeljet që kryejnë në rrugët kryesore dhe interurbane. Gjatë një viti, 1075 drejtuesve u është hequr leja e drejtimit pasi kanë humbur të gjitha pikët, ndërsa 1060 raste janë proceduar për drejtim automjeti pa leje drejtimi. Për gjatë kësaj jave, mjetet inteligjente kanë vendosur 1100 masa administrative për shkelje të tejkalimit të shpejtësisë, ku këto tejkalim shpejtësie varionin deri në 230 km/h. Këto janë vërtet shifra alarmante dhe na bëjnë që të kthejmë vëmendjen dhe fokusin kryesor te siguria rrugore. Së shpejti do të vijnë në funksion edhe kamerat në qendrën kombëtare të monitorimit të trafikut rrugor, të cilat do të integrohen me sistemet e policisë dhe në këtë mënyrë do kemi një kontroll dhe një çekim më të saktë të gjithë shkeljeve dhe të gjithë problematikave që do të hasim në rrugët kryesore interurbane. Policia thekson se synimi nuk është vetëm dëshkimi, por kryesisht parandalimi i aksidenteve. Apeli për drejtuesit është të mos përdorin telefonin gjatë drejtimit, të mos drejtojnë në efektin e alkoolit apo lëndëve narkotike dhe të respektojnë kufinë e shpejtësisë. Një rregull i respektuar, një jetë e shpëtuar më shumë, është mesazhi i policisë së shtetit.
Në doganën e KKV-s, fundjava ka shënuar sërish një numër të lartë personash dhe automjetesh të cilët udhëtojnë nga Greqia në drejtim të Shqipërisë dhe anasjelltas. Sipas statistikave të policisë kufitare, gjatë 24 orëve të fundit, në KKV janë përpunuar 9.360 shtetas në hyrje dalje, nga të cilët 5.625 në hyrje dhe 3.754 në dalje, si dhe 3.215 mjete në hyrje dalje, nga të cilat 1.926 në hyrje dhe 1.289 në dalje. Aktualisht, policia kufitare po punon me 5 sportele, ndërsa pala greke me 3 sportele. Gjatë paradites së të shtunës në tokën greke nuk janë konstatuar rreth pritjeje për automjetet që udhëtojnë në drejtim të Shqipërisë. Plazhet e Sarandës janë mbushur këtë fundjavë me pushues të huaj, të cilët kanë zgjedhur plazhet publike për të shijuar detin, diellin dhe bukuritë natyrore të Bregdetit shqiptar. Fluksi i lartë i vizitorëve tregon interesin në rritje për Sarandën si një nga destinacionet më të preferuara turistike të verës. Kjo fundjavë ka sjellë një fluks të lartë pushuesish në plazhet e Sarandës, ku dominimi i turistëve të huaj ka qenë i dukshëm. Plazhet publike të qytetit janë mbushur me vizitorë që kanë zgjedhur të shijojnë detin, diellin dhe bukuritë natyrore që ofron Bregdeti shqiptar. Është hera e tretë që jam në Shqipëri dhe më pëlqen shumë. Deti është i mrekullueshëm, vendi i jashtëzakonshëm. E dua vërtet Shqipërinë. Kam qenë më parë në Sarandë, kam vizituar edhe Vlorën dhe më vonë do të shkoj në Berat. Është një vend i mrekullueshëm, shumë i pastër dhe ujë fantastik. Kam qenë një herë vitin e kaluar gjatë një udhëtimi në Mal të Zi, ku kaluam edhe në zonën e liçenit të Shkodrës. Por për një qëndrim kaq të gjatë jam për herë të parë në Shqipëri. Ne kemi ardhur një javë dhe të njëjtën kthehemi në Poloni. Kemi zgjedhur Sarandën sepse na u duke mrekullueshme. Turistët shprehen të kënaqur me eksperiencën e tyre në Sarandë, duke vlerësuar ujërat e kristalta, klimën mesdhetare dhe peizazhet e veçanta të zonës. Për shumë prej tyre plazhet publike janë një mundësi për të shijuar më afër natyrën dhe atmosferën lokale. Nuk jam këtu vetëm sepse i dashuri im është shqiptar, por sepse vërtet më pëlqen ky vend. Mendoj se çmimet janë të drejta për shërbimin që ofrohet, për cilësinë e shërbimit dhe ushqimin. Më pëlqen shumë këtu. Prindërit e mi janë shqiptar, ndaj vi shpesh këtu. Shqipëria ka çmime të mira dhe deti është i mrekullueshëm. Por përveç Sarandës ka edhe shumë vende të tjera të bukura për të vizituar, si Berati, Gjirokastra, Korça dhe shumë destinacione të tjera. Mendoj se ajo që më ka pëlqyer më shumë është moti, dielli dhe sidomos mikpritja e shqiptarëve. Patëm edhe një eksperiencë këtu në Shqipëri, ku na mbaroi vaji i makinës dhe njerëzit ndaluan në rrugë për të na ndihmuar. Kjo na la një përshtypje shumë të madhe. Rritja e numrit të vizitorëve gjatë këtij sezoni veror tregon interesi në rritje për Sarandën si një nga destinacionet më të preferuara turistike në Shqipëri. Fluksi i pushuesve pritet të vijojë edhe gjatë javëve në vazhdim, duke sjellë më shumë gjallëri në qytet dhe zonat përreth. Fundjava ka sjellë një fluks të lartë turistësh në Syrin e Kaltër, ku kanë dominuar vizitorë nga Spanja të organizuar në grupe, të impresionuar nga bukuritë natyrore dhe uji kristalt. Turistët po e kthejnë këtë destinacion në një nga më të preferuarit e sezonit, duke ndikuar pozitivisht edhe në turizmin lokal. Fundjava ka sjellë një numër të madh turistësh në Syrin e Kaltër, ku kanë dominuar kryesisht vizitorët nga Spanja të ardhur të organizuar në grupe turistike. Fluksi i lartë është vënë në re sidomos gjatë orëve të paradites, ku turistët kanë zgjedhur të shijojnë qetësinë dhe freskinë që ofron kjo mrekulli natyrore. Është e mahnitshme, mendoj, është shumë e bukur, uji është i pastër blu. Ajo që ndodh është se tashmë kanë filluar të vinë njerëzit, por ne kemi ardhur herët dhe kemi pasur fatin të shohim gjithçka bosh. Sinqerisht më ka surprizuar uji kaq i kthjellët dhe i freskët. Më pëlqeu shumë që arritëm të vinim herët dhe patëm mundësi ta shihnim pa pasur shumë njerëz rreth rrotull. Është mjaft vend interesant, shumë bukur të lexosh gjithë historinë e Syrit të Kaltër dhe çfarë përfaqëson. Është me të vërtetë një mrekulli. Vizitorët janë shprehur të impresionuar nga bukuria e rrallë e Syrit të Kaltër, uji kristal dhe natyra e paprekur që e rrethon këtë zonë. Shumë prej tyre e cilësojnë këtë destinacion si një nga më të veçantët që kanë vizituar, duke vlerësuar edhe përvojën e qetë dhe relaksuese që ofron.
Na ka pëlqyer shumë dhe mirësia e njerëzve. Kemi ardhur në grup dhe mendoj se të gjithë kemi të njëjtat përshtypje. Njerëzit janë tepër mikpritës dhe kjo na ka bërë të kalojmë akoma edhe më mirë. Vendi i mrekullueshëm. Ajo që më ka pëlqyer më shumë është natyra përreth dhe uji super i kristal. Është vërtet shumë e bukur natyra që ka ky vend dhe gjithçka tjetër përreth. Siç tani dhe shoqet e mia, kemi patur fatin të vim shumë herë dhe kemi mundur ta shijojmë ambientin që është kaq i bukur dhe natyror. Interesi turistëve të huaj për këtë destinacion vijon të rritet duke e kthyer syrin e kaltër në një pikë kyçe të turizmit veror në Shqipëri. Ky fluks pritet të ndikojë pozitivisht edhe në ekonominë lokale dhe promovimin e mëtejshëm të vendit. Specialistët e drejtorisë vendore të bujqësisë në Dropull shprehen se 70% e fermerëve paguajnë rregullisht taksat e vaditjes. Ndërgjegjësimi i fermerëve, por edhe bashkëpunimi me specialistët e fushës rezulton pozitiv pasi shton të ardhurat në buxhetin e kësaj njësie vendore. Sezoni i vaditjes në fushën e Dropull po shkon drejt fundit dhe konsiderohet i suksesshëm, si nga drejtuesit vendor të bujqësisë, ashtu edhe nga fermerët. Fal bashkëpunimit produktiv, shumica e fermerëve kanë kryer pagesat e tyre rregullisht për të gjitha etapat e vaditjes. Ky vit ka qenë një vit shumë i mirë për sa i përket sasisë së ujit që kanë patur gjitha rezervuaret e bashkisë Dropull, që kemi rreth 19 rezervuare dhe 6-7 rezervuare janë në funksion. Kjo varet edhe nga sasia e sipërfaqes tokës e cila është e kultivueshme. Dhe konkretisht neve kemi rreth 450 hektarë të cilat janë mbjellur si vjet me misër dhe pjesa tjetër janë kultura të tjera që janë jonxha dhe një pjesë kulturave të tjera që janë pagesat e fermerëve. Pagesat e fermerëve për këtë vit janë të kënaqshme dhe konkretisht neve jemi pak a shumë në fazën e fundit të vaditjes së misrit. Mund të jetë edhe një vaditje akoma e cila mund të arrijë deri në datën 15. Edhe sasia e ujit në rezervuaret ka qenë krejtësisht e kënaqshme. Për sa i përket pagesës, konkretisht neve pagesën e kemi në përqindjen deri 70-80% vlerës ujit të cilat ka marrë fermerët. Fermerët tashmë janë të gjegësuar, se fal bashkëpunimit me strukturat vendore mund të kryejnë rregullisht shërbimin e kulturave bujqësore që kanë mbjellë. Të plotësohen kushtet, domethënë orari i procesit të vaditjes, hapet uji liçenit në rregull edhe kaq duan fermerët të sigurohet uji. Për të gjërat e tjera, tarifat që ka shteti, nuk besoj se edhe kur kam qenë unë, edhe tani nuk besoj që të ketë kundërshtime. Tarifat që duhet paguajnë fermerët për çdo vaditje ndaj bashkisë janë 300 lekë për dynim. Vetëm pak kilometra larg Gjirokastrës, banorët e fshatit Palokastër përballen prej vitesh me problematikën e furnizimit me ujë të pishëm. Uji mbërrin në banesa me orar, ndërsa banorët shprehen se në disa raste cilësia e tij nuk është ajo që duhet të jetë. Ata e lidhin këtë situatë me amortizimin e rrjetit të furnizimit, duke kërkuar ndërhyrje për përmirësimin e tij. Për 30 familjet që kanë mbetur në fshat, zgjidhja e problemit të ujit mbetet një nga nevojat kryesore të përditshmërisë. Prej më shumë se 30 vitesh, banorët e fshatit Palokastër në njësinë administrative CEPO të bashkisë Gjirokastër përballen me të njëjtin problem. Uji i pishëm që mbërrin në banesat e tyre është i ndotur dhe i papërdorshëm për konsum. Banorët shprehen se pavarësisht ankesave të vazhdueshme ndër vite, ende nuk është gjendur një zgjidhje përfundimtare, ndërsa për të siguruar ujë të pishëm, detyrohen ta blejnë ose ta marrin në burime të tjera. Unë jam banues në Palokastër. Kam kaq vite që banoj dhe roj. Vi 5 ditë në Greqia, edhe ujë nuk kemi, ka mbi 30 vjetë, nuk kemi ujë, jo për të pirë, po as për të lars kemi. Lastikat janë për jashta komplet. Erdhëm, e pastruan hodhën që klor dhe kaq, analizë për këtë ujë nuk ka. Po të themur, nuk ka. Ik ti, ne blejmë ujtë, s'ka, ki nuk është i pishëm. Këne, po të isim në një lule, ka një tuf bakti, u ashpije baktive atje, se spjet ki uj. E di kur është bërë debua, që në kohën e emonizmit, mos si themi që në kohën e emonizmit. Uj të pishëm ka plot, po e shpezojnë. Shpezojnë ajo la janë, masë kini para në kini vajtur. Po ti se të tëra me lastika, që ka labidari dhe nuk krye. E s'mbjellë në fush, si i mbjellë në ca në fush.
Nga komunikimi me ujësjellësin mësohet se për problematikën e furnizimit me ujë në Palokastër, po merren masa për përmirësimin e situatës, po shqyrtohet gjendja e rrjetit dhe nevojat për ndërhyrje, me qëllim që furnizimi me ujë për banorët të jetë më i rregullt dhe cilësia e tij të përmirësohet. Të nderuar shikues, ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Ju faleminderit për vëmendjen, shikim të këndshëm të programeve në vazhdim. Bashkë, mirë takofshim.